centrifuga. Deja. Și ca să ne këtë me këtë debatin e parë që ndodhi midis rikës së sa pak a shumë po kuptojmë edhe karakteristikat e tij. Po ti kush të dalë që ti kuptosh karakteristikat ty Roza, ti shikojmë me vetë ato. Jo, ka marrë me ty dhe me ti Roza. Ta ka dhënë patentën ty të merresh me mua. Jo, di çfarë? Çfarë mendimi ke për këtë? Një sekond se mbarova mendimin. Një sekond ju lisë po flisja ju. Ajo le e Rozën, çfarë? Që po kuptoj është një Erika ta harron dhe dyta është ta harroj Erika dhe sa i gjeti. A ka të dikën e saj? Po, më lart mbaroj. Më lart mbaroj fare. Moj më lart të flas, më mbaroj nëse edhe ti një kategorie. Bësi më urt, po ja kështu. Funksionon. Ti pse flet? Muhabeti është midis meje dhe asaj, ju është midis meje dhe meje. Pse fleti? Ajo sa unë mendova më të lehtë si urtë. Unë mendova më të lehtë. Ti garant si do, ne duhet të qëndrojmë. Po ti si lideri i vërtetës i Roza. Se të njohë. Dashur Amiri. Çfarë kategorie? Jo, ku do të qëndrojmë? Se jeni një kategori. Kategoria që jeni femra të vogla, hakmarrëse, dhe do një të fitoni me këto lloj substancash që janë helmuse për shoqërinë. Kaq. Po helmuese je ti më që një femër të tha me mirëqenie, çimi që mirësjellje. S'dua të ta tregoj. S'dua. Ka kapishon tim. Ka kapishon tim, ka vllastimin tim dhe s'merrem me njerëz që si njoh. Kaq. Ka personalitet të thot atë që thot edhe. Gazi. Gazi, faleminderit shumë për këtë. Shumë mirë, shumë mirë. Jeni qartë tani. Shumë shumë faleminderit. Gazi, ju shumë faleminderit. Ju ishte me Lekata di Kula Lucinante. E os marr vesh italisht, ma skala di Kula, skala di Pula më i motër. Dëgjoj me mbaqëndrim. Mbaqëndrim. Po ta them motër sepse në këtë planet jemi motra dhe vlezër, në pak të paktë, në gen. Po në qofë se ti se ke kuptuar, atërës ke për shkollën e dur. Shikar, për mu zgle në debatu me persona që të vënë fjallë në gorë, ndërko që ti si ke thënë se ta budalaj të mbytë në budalaj të po të shëtë drip të mbash me këto ama. Bajtë që ndrip, unë të Big Brother-i duha ta fitoj me sinceritet, me dashuri. Edhe me dashuri, po të merë një... Ta fitosh? Jo, ta fitosh. Ta fitosh. Ta fitosh. Ta fitosh. Ta fitosh. Jo, ka një tash. Qa kemi ti? Jo, ka një tash me. Jo, ka një tash. Qa kemi ngrën? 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 Pa e mi pjerë, të ashti një fare. Pesa ka ashti të vëndësh. Qa kemi të file ti me? Shkomi me atë të rënda file, se kemi ngrën atë ofenduse. Pia të... Jo, ne nuk do të vëmë ofendime. Kemi thënë dinjitet dhe rrujmë. Pa e këmi ta si se jam e qëtë farë, o shpi jefti jo. Shikon të mund të në vesë. Asë duat të të njohë. E po po sorë pra. Kam qepe të klasë. E for me vete. Me ty. Me mua, e po të paske në dëshirë të bëshe fashma. Shumë, të bëhem bitë të të të. Ja pra të të laj bitit. U ma është ligët. Po ti ke shumë, të patoha në sparu. Pa, i kvaj ti. Drinë ti e bërë të gjithë dhe. Po të shkeo Romeo. Që nuk ma dhe direk fjallën mu, po ma dhe me shkallë. Pa, shumë i kam, shumë i kam. Dëgjoj, ja fjallën e më janë. Përdore e gojë, falë kur duhet. Me njërësit e durë, përdore ti një fjallori i durë. Nuk duhet t'i ndërvijan. Mos pa shkelë syre fara. Nuk s'po të thushë ti e bërë e të shkelë syre. Si pas njërëzë. Seriozisht se bërë ti? Seriozisht, në trajkë. Po ti ma dhe fjanën dhe s'm dhe fjanën. Ti folo, shkoni maroni në i shkoni të hajrit, pas ta folo një me të duar. Së më tush ti e bërë të të më shkërë syri. O drin, trujt zotë trujt. Ishte shaka puro. Në një situatë tensionuar, së më tush ti e bërë. O zotë mjep një shenjë që s'jam në rejtë. E bërë unë, rejtë qëtë. O zotë mjep një shenjë. A, okej. Unë i thash, sa i thash me e në bajtë qëndrim, a e në bajtë qëndrim. Po e më... Dhe që po që në bajtë që qëndrim, e në bajtë. Le, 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 le,
thë fjalën e mirë që po dhe po diskutojmë. Po ishte shaka një. Po për dakord. Të unë zemblo. Ore, nuk ka lidhje me atë. Ka lidhje që situata është kaq e tensionuar sa kur i thotë dikujt. Po kush e tensionon? Po kush e tensionon? Po kush e tensionon? Si ti im nga këtë? Jo, jo super tet. Si ka, nuk se para gjokopi. Po pra, ne po thamë.